Përshëndetje ty, mirë se vjen ke video, po uroj që jetu e kalu një ditë mirë. Sa i përket qësoj videos që e ke po, do me thonë në krah të aeroplonit, më me thonë që ka dhe shumë ka shku viral, edhe në Instagram edhe në TikTok. Në Instagram i ka po mbi 350.000 views, edhe në TikTok i ka po mbi 1.5 milion views. Kështu që thashtë ja bajo një tutorial, nështë keni qef me po se qyshu bo që e video. Po para se mi kaldu se qyshu bo tutoriali, veç do shta me falendru Isa Haziri fotografi, që ma ka bo qëtë kepjet maicës, të më thonë me logo të Luxury Films, këtë calling këto, e ka bo me qepje edhe, ose me kepje, që shpjetoj na shqip, pak ma ka të narski, do më thonë i shumë kualitet, a i ma ka bo për pik qefit, edhe unë e përja bëj një shout out për pik qefit, që to e keni Instagramin e tina. Faleminderit shumë. Mas pore keni me po qëto se qysh është gjiru videoja, dhe më thonë që kjo konë backgroundi që e ko mora dit. Thjesht 2 green screena edhe një mbajtse, një stand edhe kamera, kur gjës ka pos ma shumë. Po këtë video realisht në kom ujtë me bo edhe pa green screen, thjesht mu ka vyt mu ko një background ndryshe. Dhe më thonë nëse provën ti me e bo qëtë video të njëtin sen, dihet që mund është me bo edhe pa green screen. Se e kena përdor një metodë tjetër. Dhe më thonë green screen a goti se sështë përdor heq. Settingsat e videos janë konë 4K 25 frame për sekund, shuteri u konë 1250 ose 1320 që ty pari, me sa e di unë 1250. Pse u bo 1250 për shkak të motion blur, dhe më thonë unë e kom di që ka me lëviz dorën, kishe me të regu pilotit që shkonë në majtë ose në djath, më është dosh me pos shuteri mat nojnë. Edhe F ju konë F4. Pse e kom bo F4 që me pos sa ma shumë në fokus, kretë videon që mos me jahuq fokusit. Fokusin kësa herë e kom lon autofokus, në shumicën e rostov dush me lon manual që mos me ta huq fokusi, po e posh që jam shumë ofër kamerës edhe nuk ish mundësi me huq fokusin. Tipi tjetër u konë që e kom këqyr videon ma herët në Envato Elements, dhe më thonë që atë videon e krahut të aeroplonit e kom morë në Envato, që e kom veç të pagu me aty, edhe tash mëni me po që shukon videoja. Kjo kalzoj prej fillimit, dhe më thonë ka me bo editimin pak ma shpejt, thjesht me kuptu ju se qysh është bo. Mu ka dok ma mirë me bo aeroplonin prej toke të një, se u do ke levizja ma dinamike ma e shpejt, kur u po këtë toka të leviz nërfuni. Se nëse i shkon një krah e aeroplonit najrë, nuk mu do ke shumë interesant edhe shumë statik dalkes. Pevreni që u kon kohë mjegëll, dhe më thonë mu ka nevojit me dit paka shumë se qysh ka mu kon koha që edhe one me gjiru këtu me u dok njejt. Se nëse këtu i shkon mjegëll edhe videoja jeme i shkon shumë deal i madh, nuk ish përshtatë. Edhe ish vrejt ashiqare që e kena bo një editim, edhe pse kuptohet që ajo është editim, po është mirë sa ma shumë meja përshtatë. Edhe e kum po krahun e aeroplonit se në cilën form është që edhe one trupin te me gjiru. Do me thonë, sa një por që kum bo kun me këshyr një stock footage, një video, ku ka me qitë une vetin. Jo, une njëherë me bo video në teme, tani masane me lyp stock footage. Sa ashtu është ma fështirë me përshtatë. Edhe masane e kum bo gjirimin 3 herë. Pse e kum bo 3 herë? Që për vreni që janë 3 video qëto, tash i kapëm drag and drop i bojmë edhe t'jo tregoj. Hajde video e por është 66. Tash kur e kum qitë 66 në qëto, nëse i këshëm vendos këtu të krahu, atëherë unë i kësha dollë shumë nalt me konë. Hajde që e pja u kalzaj halo ma thjesht, key light, pe baj veç sa mu po, t'ja hekum qëtë green screen, edhe për vreni që krahu ishtë dollë shumë poshtë, trupi ishtë dollë shumë nalt edhe s'përshtatët mirë. E kom rigjiru prap, do më thonë qëta po e heki. Tash kur e kom gjiru për zyti, e vendosa që është ma drejt. Po, do më thonë mënyrën se që e baj ka njëherë dhe video janë që e baj gjirimin komplet edhe kret me kamerë me drita me kret i lot të veni, e heku veç qipin, vi e shtin kompjuter edhe veç e testaj e këqyri a është në regull ajo. Do më thonë e shtin me njëherë në After Effect, veç e këqyri. Nëse shët që diçka nuk është në regull, shkoj prap poshtë edhe e rigjiraj. Që mos me i hek komplet kamerat ose dritat e krejt, tani prap me shku me i vendos se ashtu ndodh që mund është me lona dhe krejt. Problemi tjetër është që dora e djath u kon e bo me qështo, grosht, nuk dal ke mirë, të më thonë, u vrejke që s'jam të u kap kërkon, si kur me u kap qështo. Kure provova me afru këtu ngat, pe vreni që superstat. Kjo kalzej të më thonë edhe failat që ka ndodhë që sështë që di që mënët më të ndodhë edhe ty edhe nëse të ndodhë thjesht e përmirësan. Po vrej që sështë tu ka. Edhe e kom rigjiru edhe njëherë, po kësa herë e kom përmisu setin me thonë, e kom vendos një hacker për para. U do ke sikur me u kap në regull. Ta shpe kuptoni se qysh u gjiru, edhe të flokët e mija kum levizin flokë shumë, e kom pas vlon të më fry me fan të flokëve. Në After Effects e kom kriju një kompozicion 3 ku o kon 2160 me 3840. Video originale u kon 10 sekunda, po ne përbaj veç 1 sekundë e gjysë që me u editu ma shpejt edhe roto brush e këto me u bo ma shpejt.
Pse thash nuk ka vyt green screen-a, u kon që çka pjesa e trupit tem, patjetër është dosht prap me bë roto brush për shkak që green screen-a nuk e kam rri. Po tash për me bë roto brush veç çet pjesë, After Effects kish problem se e kap ke gjithmonë krejt trupin, edhe unë çfarë vendosa me bë, s'përdora as key light, as kur gjë, komplet trupin e kom bë roto brush. Qysh e bën këtë? Domethënë e selekton videon, klikon çtonal dikon, keni roto brush tool, edhe klikon dy herë në layer. Edhe i kallzon After Effects se çka po don me bë roto brush. Me rot mouse-it e afron videon edhe i kallzon After Effects se çka po don edhe çka s'po don. Na pe llogaritëm që kjo veç është në rregull, domethënë që pjesë po dojna me bë. Nëse don me fshi diçka për ai roto brush, e mana letën shtypt edhe e fshin. E afron çto ku e ki, edhe i thu freeze. Kjo varet edhe prej cilëtetit videos, nëse është full HD, kryhet shumë më shpejt editimi, domethënë roto brush kryhet më shpejt, ngjyrat më shpejt, çdo sen renderimi bëhet më shpejt, po në që po i baj 4K, po morin kohë pak më shumë. Tash, roto brush u bo edhe e shumë që veç trupi jam është prej. Dhe me thonë, mbasojna është transparent, nuk ka kur gjo. Edhe këtë feather contrastin mund të më ndryshu ju që shtkini qef, e këqyrni për me udok sa ma bukur. Qa kena me bona është me kop videon e aeroplonit, tash e bojmë zoom, të më thonë scale, deri ku pëna u përshtotot. Nëse e lojmë veç qështo, dihet që trupi jam nuk është ingjit me aeroplonin masojna. Edhe dhe me thonë, nëse aeroplonin lëviz, trupi jam përrejt statik. Krejt që kena me bo është me ngjit trupin tem për aeroploni. Dhe me thonë, lëvizjet e aeroplonit me i qit me një file edhe që të lëvizje me a qit trupit tem. Hajde për më shefi njerë trupin tem se sëm vyn, shkojna e klikojmë new edhe e bojmë një null object. Dhe me thonë, null object i bjen një objekt që nuk shihet kërkon, po thjesht kena me a qit properties të videos të aeroplonit. Lëvizjet e krahut të aeroplonit. Aeroploni, edhe që kjo është doni. Ta është aeroploni, shkëna në fillim, edhe mujna me gjithë një pikë ku ka shumë kontrast. Hajde shkojmë të tracker qëto, edhe kena me bo track motion, që i bjen ndjekje lëvizje. Kër e klikojmë track motion, na qet me një pikë që të offer. Edhe e gjojmë një kontrast, ku neve për na u përshtotet për shemëll, mujna me shku të composition edhe me bo full quality, që me po ma mirë, edhe tash afrohem të ky kontrasti këto, i thojmë After Effects lëpe veç qëtë lëvizje qëto. Këtë që ki me bo është me bo edit target, apply motion to, i bje, kujna po dëmja qitë qëtë lëvizje, cilit layer, ti i thu të lëvizjet e krahut të aeroplonit. Dhe me thonë, në qëtë layer qëtë mi kitë shka ndodhë, properties. Edhe i thu track, kjo e ban track, edhe tash klikon apply. X and Y, të dyjat edhe OK. Tash lëvizjet e krahut të aeroplonit i ka marrë kjo, që position ku ka ndryshu të ankohen. Tash trupi ju nuk është u lëviz, për momentin është veç statik, mëni me vrej, qështo? Po, momentin që trupi tona i thujna, hej, merri lëvizjet e aeroplonit. Lëvizjet e aeroplonit i kena të ky layeri këto, edhe ke që kena me bo është që kjo parent pick whip. Zgjedhe cilin layer dush me i morë që atë properties. Ti i thu, merri prej qëti layerit qëto. Edhe tash momentin që e këqyrëm trupin e shumë që po lëviz pak ma shumë. Dhe më thonë po lëviz sigur krahu i aeroplonit. Edhe tash kur e bojmë aeroplonin on, dhe më thonë layerin e lëvizje mundi me bo off, on, s'ka lidhje, nuk është që vrejet në i sen, dërsa aeroplonin e lojmë on. E shumë që trupi po lëviz me aeroplan. Puna ma e modhe veç u kry. Tjerat kanë me konë veç cikëria. Edhe tash kur e rretëm këta, e afrojna dorën këto nalt. Tash nëse e këqyrëm, video na del fantastik. Po duket që unë veç jam kop për aeroploni. Të më thonë që shto, tash që tash ma erët që kjo është shumë e shpejt e editu me roto brush, ju mundi me shku të effect controls edhe gjithmonë për shemëll contrastin mja vo 30, reduce chatter mundi mja vo 50%, edhe feather mundi mja vo për shemëll 10, e që shto po duket që është ma original. Vorët prej teje, vorët prej videos tone, thjesht nëse ki ko ma shumë e bëm për detaje kada. Kretë që na vyjët është me i qitë donit në gjyrë, që do më thonë unë e kom gjyru në S-Log 3, efektin edhe e boni drag and drop të doni. Ta shte basic correction, që kom bo input lot, e këthejmë, do më thonë tash e kanë gjyrat reale që shdohet, edhe kretë që bojmë është ja ullëm exposure, do më thonë e regulojmë paka shumë e udok njëjtë sikur videoja nërfuni. I kom shtu 2 sound efekta, njëni u kon heavy wind blowing, do më thonë fryma sikur mu të më rrugë fryma shumë, edhe kom llogarit që qështu është në regull. Tani e kom shtu edhe një sound effect të aeroplonit mrena kabinës, do më thonë kërë të bo take off. Kretë në fund, e kom shtu edhe një tekst, ku e kom shkru në janar 2024, do më thonë
shkruajmë të këtu, e bëjmë 1 janar 2024, për llogaritëm që teksti është gjithçka në rregull, veç e rritu me bëjmë atë modhe, shkojmë te align edhe e klikojmë këtu në mes. E lajmë tekstin. Tekstin kom lujt me opacity, domethënë e klikon shkronjën T, në fillim e ban 0%, edhe kjo del për shembull mas disa frame-ave edhe e ban 100%. Tani në fund, për llogaritëm që jena në fund videos, 100% ishim prap e klikojmë në keyframe, edhe në fund e bëjmë 0. Domethënë teksti ja nis tu dal ka dole. Këtë në fund i ka ardhur puna me i bo color grade, domethënë krejt që i kom bo pre-compose, edhe e kom shkru finished VFX, domethënë o kry VFX-i, move all attributes to the new composition. I kom shtu një lumetri color prap, domethënë e kom bo drag and drop në këto, edhe kom shku te kreativi, unë i kom downloadu me disa color grades që janë ka gjatë mira, qëta i keni edhe jo. Kjo u konë një color grade për këtë videon, që me u duk që për një me është gjiru që aty, se color grade-i ja jep një farë ngjyre të dy javë si njëjtë. Tash e llogaritëm që video veç u përfundu, shkojmë te file edhe e kom bo export add to media encoder QU, se dja është QU a Q. Export settingsat janë kon H.264, match source, high bitrate, 4K amo vertikal, target bitrate zakonisht e lo 50, edhe ok. Ç'ke ka video, ka e bo me After Effects verzioni 2021, po shpresoj që ka pëlqy, këta mund është me bo dhe me verzione të ma hershme. Nëse se keni po halo në Instagram ose në TikTok, shkoni bëni një like, ja u kisha vlerësu shumë. Nëse ç'ke video ju ka pëlqy edhe ky shpjegim e ke kuptu krejt që shukon, bëni një like mos harro, bëni edhe subscribe, edhe neve na mbetet veç me u pa në videon arshme. Peace out.